Qa kjo doj? Qa s'po mun me besu? Po ti vet mu je peje si martu në dëver dhe len? S'tash mun shun vesh. Unë të rajet e kupajet alkoholi. As një her nuk raj. Po me raj, sa kjo? 40 euro. Sa? Qa keni me vesh? Unë për vesh i qefinin që ka jeme. Ti bap? Unë piveshit teshat e Spider-Manit, treja këtu. Selamun alejkum. Përshëndetje, Antoni. Njegje. Balet klasika, po? Po, po, tamo. Me Helanka. Po. Me Helanka.